folur për ekspozitën e tij më të re, e cila titullohet Fish Tank, e thënë shqip akuariumi, ku akuariumi në vetvete shërben si një maket për universin dhe ujë për jetën. Dhe gjithçka tjetër do ta mësojmë nga vetë fotografi sot në mëngjes. Mirëmëngjes Ergys, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Galeria 70 është vendi ku ndodhet ekspozita tek qendra Toptani. Te Toptani është, kjo është në katin poshtë apo jo? Në katin, po, në katin e parë. Është hyrja si mund ta orientoj nga plaza, po, sigurisht. Në katin e parë në direkt në të majtë. Dhe na trego pak për konceptin, sepse po shikonim pak në përshkrimin që i është bërë ekspozitës, e gjithë kjo loja me akuariumin, me ujin, ka një filozofi brenda. Çfarë dash për cilësh si Kjo është si pasojë një ekspozite që unë kisha vjet, edhe u quhte Running Out of Water. E kam me ujin si element që shpjegon jetën, kohën. Uji, unë mendoj se është fikse esenca e kohës mi trupin njerëzor. Edhe në ekspozitën e parë flisja për dehidratimin, për humbjen e ujit, për kalimin e kohës edhe. Kur marrova të parën, fillova të mendosha që po sikur të rikthesha në fillim edhe të flisja për fazën e parë të krijimit. Edhe faza e parë më erdhi kështu si univers, si shpërtimi Big Bang me këto planetet, me po për ky peshku që duket si personazhi i parë i krijimit, mund ta quaj. Sa kohë të zhdashur për të punuar dhe për të mbledhur fotot pastaj? Për të punuar, shive, për të punuar është për të mbledhur materialet, më saktë. Fotografia është full time job, domethënë ti mund ta quajmë kështu sepse truni gjatë gjithkohës punon për të vazhduar një diçka që ke për të thënë. Për të mbledhur material më ndosht 4 ditë. Vetëm 4 ditë, sepse edhe këto 4 ditë ishin për me gjetë teknikën se si do ta fotografosh. Unë nuk e di sa biblike e ti, Ergys, por në ato përshkrimet e para të Zanafila, thotë që Perëndia ndau tokën nga uji, ndau ujrat nga toka, dhe ajo krijimi në fillim ishte diçka e paqartë, pa formë, derisa mori formën që ka sot. Edhe fakt e shkenca u deshë mira vjetë që kjo ndodhet miliona ndoshta, Pangea, këto kontinentet u ndanë, po duket sikur në fotografitë tua kemi pak këtë lloj atmosfere, ku uji, toka janë pandamë, çfarë është lart mund të jetë poshtë, çfarë është poshtë mund të jetë dhe lart. Si e realizove këtë? Po flas nga ana teknike, se i ke marrë këto mjetet, i ke bërë bashk, si i ke nxjerrë këto foto? Është shifë do ta them. Sepse më kanë pyetur shumë njerëz se si ka mundësi që uji është poshtë dhe ky peshk është në ajër edhe duket po është fotografi, s'ka si lloj manipulimi. Natyrisht. Kjo duket si pikturë më shumë se si fotografi, seriozisht. Është fotografuar me kontrastin e tillë, si duket që të duket si pikturë. Uji ka një diçka shumë problematike kur e shef me këtë ujin edhe me këto planetet, sepse ky peshku është sipër planeteve, po është shumë e thjeshtë, është teknik shumë e thjeshtë, mjafton të kthesh aparatin mbrapsht. Edhe kur e kthen mbrapsht, është realiteti është I përmbysur edhe në sipërfaqe me uji, realiteti i përmbysur njep të këtë efektin. Prandaj thashim ju ndasht vetëm 4 ditë sa me kuptu se si do të ndërtosh. More akuarium, more... Ky është i akuarium të lokalin gjithë me studion të eme. Edhe unë nga që rri për ditë aty edhe gjithmonë ka mendu se si mund të fotografojte. Edhe atë ditë bëna provë një pa flesh edhe një vuna fleshin aparatit. Ku shkrepat parën, kuptova, i thash, biles, i thash, të zojës legali, i thash, kuptova, i kanë studio, mora fleshët, edhe nërtova se qa është sot ekspozitë. Dhe tuk e cikur, besoj, do tjetë e njëta teknika, apo edhe të këtë tjera që ti ke... E njëta teknikës. Si ke printuar, si janë këto të ekspozitë, qërë materiali janë ato fizikisht tani në galerinë 70? Ato janë, është... Printalux është print on wood, dhe më print në dru, është një lloj teknike që quhet me transfer, edhe nuk është se fotografia printohet në një kalk, vetë si për kësaj, edhe futet në fur, në presë dhe në fur, edhe bëhet transferohet një si përfaqe. Sepse duke shenë shumë të bukra, edhe duke si gjera që njërës mund të imbanin në ambjendet e shpisë, po themi, më dhe në arti i ekspozuar i mazhi i kësaj natyre. Kjo lloj tekniket e ka këthy realisht, sepse une e kam me shumë qef printimin. Edhe mendoj që printimi ka ndorë shumë elemente të fotografit. Mendoj se ti nuk duhet propozosh një foto që ty të pëlqen në një printim të dobet, se s'ka kuptim.
Edhe për këtë arsye, domethënë investoj shumë për printimin. Mm-hmm. Po kur I shikon, e shikon realisht edhe tonet e ngjyrës edhe të duket si bijou kur I shef nga lart. Është vërtet, shumë bukurën. Ka pasur një projekt në shkollë dikur ku I parasysh se si trenat këta bëjnë spray paint jashtë që pikturojnë dritaret e trenave me ngjyra ndryshme mesazhe, unë nga brenda trenit duke bërë makro, se çfarë krijohesh në univers se ishte krijuar boja, kullimet, pikat, spreje, gjithçka tjetër ishte interesante se çfarë mund ndali që ka një jetë të sajnë për te çfarë kishte qenë produkti original. Për te sa është produkti original. Mm-hmm. Megjithatë Ergys jemi jetojmë tani në këto ditët e sotme ku duket sikur si thua ndjesia që kemi me dhe marrëdhënia që kemi me fotografinë është ndryshuar kështu në mënyrë besoj 360 gradë apo jo. Nëse deri diet duhet shkoje tek fotografit për bërë foton, tani gjithkush bëhet fotograf, mjafton një shkrepje e mirë, filtra pafund dhe çdo gjë duket shumë lehtë e realizueshme. Si jeni vendosur ju fotografët profesionistë përballë kësaj? Sepse edhe për të realizuar, nuk e di, foto në një studio ti kushtot thot fundit me filtrat e aparatit tim, modelin e fundit mund të bëj çuditëra. Ju si jeni vendosur pikërisht në këtë teknologji që në një kohë ecën shumë fort, por ama është dhe profesioni juaj. Si duket unë se kam pas ndonjë problem këtë lloj gjëje, po nga koleg nga diskutimet e tjera raste si problem shumë I madh. Normalisht që të nul, kupton, edhe mua më ka nul biles, më ka nul një rast në që kjo vajza që po bashim këtë reklamë, as nuk më njifte dhe më tha mua fotografo 2-3 foto me telefonin e saj, dhe thash okay, po unë nuk para marr vesh nga telefoni e du si duket kuadrin në sy. Edhe I shkrepa këto fotot edhe ajo kishte projektuar si duket diçka krejt tjetër në truan, tha ua, tha këto foto zbogën, kupton. Gjela kështu, si duket e gjithë kjo marrëdhënia sot e njerëzit me sepse është trefishu ose mund ta nëse më përpara ka qenë marrëdhënia e modelit me fotografin ose personazhit me fotografin, sot është personazhi, ajo çfarë personazhi mendon si duhet të dalin, edhe fotografi, edhe mënyra se si I transmetohet fotografin. Mm-hmm. Në është fut një e mesme që është përforcuar shumë bindja njerëzve që unë e kam këndin më të mirë këshu, apo mund dalë më mirë këshu, edhe këshu I vërsisën vetëm punë e fotografit. Mm-hmm. Edhe ndoshta kjo nuk është edhe e vërtet. Mm-hmm. Kjo është ngërçi që unë shoh te njerëzit. Është ajo që thua ti më mua më këton diçka tjetër. Mjekët, sidomos në Amerikë, po edhe më të tjera ankohen se për shkak të reklamave në televizion, pacientët shkojnë dhe e dinë se çfarë ilaçi do marrin, se e kanë parë reklam, edhe thjesht ja kërkojnë mjekut recetën për atë se e kanë bindjen. Edhe mjekët janë shqetësuar gjithashtu që pacienti e di se çfarë fari duhet. Ti e kupton që s'është korrekte, duhet të jetë koka më këshu apo duhet të jetë se ka lloj në fund ditës fotografia është në artet e mediumet e arteve të vetme që ka një lloj matematike mbrenda. Do të thonë nuk është se është ke një rregull treshi, ke një kompozim, ke diçka. Po nuk është se është kret e thjesht. A është e vështirë që të krijosh një stilin tënd në fotografi dhe si thua të dallohesh nga shumë të tjerë, të gjesh atë mënyrën tënde të veçantë shpresë që ndoshta dikush tjetër nuk e ka. Do të thonë të shikosh foton e Ergys Zhabjaku dhe të kuptosh që kjo është foto e Ergysit, të tua të fakt dallohen shumë lehtëshëm, sidomos në portretet dhe në mënyrën se si luan ti me kanë thonë që dallohen direkt, po është e vështirë, thjesht duhet e parë duhet të jesh i bindur për atë çka ti pëlqen. Nuk se në botë siç e folëm në botë I ti blindum nga imazhi. Një fotograf ka tendencë të më shku drejt një stilit apo drejt një stilit. E dyta ti nuk duhet ti vesh vetes një kufi që kush është stili im, sepse stili me kalimin e kohës del vet, nuk besoj se. Edhe e treta mund ta them që duhet të jesh pak trim në le të bëhet çat bëhet ti do ndjekësh atë çfarë duhet. Është vërtet që shkrepi më shumë foto se kur më parë, për shkak se tani celularët janë kthyer në aparate, e njerëzit kanë Instagramin që I motivon që të shkrepin e bëjnë selfie të këto gjithë. Por ajo çfarë po gjejmë është që kemi më pak foto. Mbasi kalon 7, 8, 10 vjet, ti shikon që ke shkrep shumë foto, por të ka humbur ai celulari, dhe të shprishat, ku duhet të çfarë edhe nuk kemi foto. Na fol pak për marrëdhënien për të ndërtuar kujtimin, për të ndërtuar për të ardhur tek një studio, po themi profesioniste, për të bërë ca foto që ja vlejnë fund fare. Shikon që kemi gjyshër që kanë bërë foto para 100 vjetëve që qëndrojnë akoma dhe janë më të mira, me të drejtën se fotot tona me filtra. Janë të marrupit janë më të mira se sa 2000. Po shumë më të mira.
Unë mendoj, e para mendoj që e gjithë kjo sasia malle e fotove do bëhet akoma më keq. Do qoj akoma më keq situatën e raportit e njeriut me fotot e tija personale. Sepse kur fillon edhe grumullon shumë e humbet fillin. E dyta, mendoj që foto është shpik për të mbajt kujtime dhe edhe duhet nëse humbet edhe këtë, I bjen me nuk humbet komplet misionin e saj praktikisht. Duhet japim kohë, duhet ndërgjecohen njerëzit mi këtë lloj situatat. Unë më imen në momentin që unë jam martu, I kam thënë bevis fushës fotografi që mos u merr shumë me këto pozat. Më duhen vetëm thjesht 15 foto që të kemi kujtim unë edhe bashkëshortja. Më duhet që të jesh shumë aktiv në momentin që po në dasmë, sepse më duhen foto me familje. Sepse mas... Kujtimet, apo jo? Duhen kujtimet. Më duhen këto lloj gjëra, sepse ndoshta mas 10 vjetë këto do shof, nuk do shof, sepse një foto e jemi është, okej, kam dalë në një kënd, apo në një kënd, jam po për punë. Problemi këtu është që ti të rush atë magazinosh këtë. Shumë njerëz I mbajnë fotot e tyre në aparatin celular, sepse janë aty, me idenë që janë aty. Më kujtohet kur kam intervistuar Adem Relin, që është fotograf I njohur shqiptar, foto Reli, kush nuk ka shkuar dhe ka bërë fotot e ka I, a I gjithmonë thoshte, printoni fotot, mos I mbani në celular, po printojni, sepse do t'i humbisni dhe është më mirë kur I ketë printuara, sepse fotot I ke aty dhe mund të kalojnë dorë mbas dore dhe nuk humbasin, si të thuash. Për dy arsye mendoj, e parë është më e sigurt, është medium më I sigurt, printi është medium më I sigurt për të arshivuar. Edhe dyta, unë mendoj se fotografia ka kuptimin vetëm kur printohet. Nuk mendoj se ka, mund praktikisht ti nuk mund të shikosh I fotografi kështu, është të bëhet si pjesë. Dhe dërë më shumë kohë që ti ta marrësh, ta shikosh edhe kur e ke në dore, shikon gjithdo të cep të sajnë. Kur e ke në telefon e ke, oke, edhe I bën scroll. Kjo është, mërënda njëri u të kjo në. Kam shumë që një farë forme, jam dakord në këta, që është edhe si procesi pa përfunduar, sepse fillon të me shkrepjen, procesimin e filmit, projektimin letër, tharjen e letërës, në basi ka kalu dhe ajo, ato, vëshim likuidet e saj edhe këto lëngjet që duhet trajtohet dhe vetëm kur ka mbaruar dhe shthar kartoni, atëherë quhet që fotoja, madje vjet e korniza dhe vjet mur, dhe ky është produkti final. Kurse kjo në celular është si e paplot, derisa është e pa printuar në formë. Mu më bën përshtypje edhe diçka tjetër, që është shumë interesante. Shof shumë njerëz që fotografojnë të ri, janë më shumë I zet, I gjenerat shumë are, fotografojnë me film, sot. Po, gjëja që është për, dhe më fatkesia kësaj, është që është bëhet trend edhe nuk është bindje. Dhe më e shikojnë kamerën, aparatin fotografik, si retro film, cool, kështu. Si retro cool, edhe nuk është shikojnë edhe kur biles më ka nëllë dy herë që I kam thënë ti din procesin, sepse është proces. Ta duhet ta dish minimalisht e përdor se përdor e din se çallë kimikatësh ka filmi ose jo s'më duhet ose okay unë është kjo është fakti pa laboratorin pa hyrë në po sa është sistem ai ti nuk mund të mësosh vetëm filmin edhe të mos mësosh aty e ka të bukurën e aty ta çosh deri në fund procesit Mirë, ekspozita duhet të hapur deri në mars, në mos gabon. Deri në 7 mars. Deri në 7 mars, kështu që për ata që nuk kanë patur mundësi në Mund të blejnë njerëzit, janë thjesht kurioz, janë në shitje punën? Në çdo punë që është ekspozuar në Galeri 70 është shitje. Mund të shitet, okay, shumë mirë. Kështu që mund të jetë një mundësi për të parë gjëra tepër të bukura për ambientet tuaja. Këto foto pra që Ergys Zhabjaku I ofron në Fish Tank, në zotrin ku si thosh subjekti kryesor është ky akuariumi dhe marrëdhënia misterioze, do të thonë që imazhet krijojnë me ujin. Faleminderit Ergys, shumë edhe punë të bardhë dhe suksese natyrisht.